Nëna Sabria ka mbushur 80 vjeç dhe jeton larg në Turqi. Babai i saj në moshën 17 vjeçare mori rrugën e Kurbetit për të arritur në fshatrat e largta të Bafrës, që është larg Stambollit mbi 1000 kilometra. Por gjuhën shqipe nuk e harruan asnjëherë. Të ndjekim rrëfimin e nënës Sabrie që i digjet zemra për Kosovë. Verës se mi kish dekën baba, erdhë nona jem, une jëm konë një shamlë kur jëm konën, erdhen këtu, një shpit keqe, tek tërtin saba, që nona jem kish kojtën ku e kënë më dhonë qiken. Shpi jo, kur gjë jo, në 2 sëba, që atë një më të fak me sazë, kur erdha drosat zisi katrone, une më no me gry me thik atere. Erdha nuse, u palova kishe ku këshyri tona unë të mal, tona unë të luga, 2 shpia 3 ma shumë s'kish pos. Thash Allahëm, une që të më ko më jasha dise. Nër me veti thesha, se të tërkuna nuk i theshna. Le, këna jashadis, që o buë sa vjetë, une me qitë buë për jashadisi, ta shtitoshit për nërujnë bura. Veç për nërujnë. Jo, s'pe benisi, të dhe pe deujnë, birbirine, kur e këshush ishdo.